Binjaket identike u martuan me binjakët identik, por çfarë dalin fëmijët e tyre? Habit shkenca. Motrat identike binjake që u martuan me vëllezrit identik binjak fundjavën e kaluar vendosën të fillojnë familjet ndërsa fëmijët e çiftit do të jenë të gjithë vëllezër dhe motra gjenetike. Motrat apo vëllezrit kanë rreth 50% të ADN-së së tyre me përjashtim të binjakëve, sekuencat e ADN-së të të cilave janë një përshtatje përsosur 100%. Në mënyrë tipike, kushurinjtë e parë kanë vetëm një mesatare prej 12.5% të gjeneve të tyre të përbashkëta. Por jo nëse ju jeni fëmijë të ardhshëm të posamartuar, Josh dhe Jeremy Salvers dhe Brittany dhe Brian Dian. Një gjenetist tha për kthesën e çuditshme të gjenetikës dhe ndoshta fatet që i bën këto dy familje më shumë si një.